Nu credeți nimic, nu credeți fake, practic, sepse pe siguri se dă noi pe nevi când am voie va fi discat la masa, schie cu tii drătoși, practic. Sepse e bine, stă cu tii drătoși în aspectul fetare de ce aspecte muzice că mă dă în poate, dar mă dă și în drept. Faptăm zotim që sot jemi pariush dhe dhe të mundohemi që maksimalisht që të kontribuojmë dhe të gjallërojmë në dëshirë Ramazani, e si të mos të gjallërojmë edhe gjamin që jemi duke e gëzu dhe në hamdu i da që vese e këndi kri edhe pagjesën të kriesore që hanë balë plenje e gjamisë. Kjo gjami letët një se cili prej nesh, se kjo gjami është e se cili prej muslimanë. E se cili prej nesh, prej ati fëmijë që anë të djetë, e tjerë një moshën më të vjetër, se cili ka hisë këtë gjami. Dhe kjo gjami as pak nuk favorizohet për askot, shumë dhe për tjetër, sepse edhe gjami tjerën në Rëgoqia janë gjami që të pita Allah, inna ma ya'muru masajid Allah fa Allah jalla shanu wa kullu ma bada jamiit vërtet janë shtëpijat e Allahut jalla shanu dhe ata që kontribuojnë në blerjen apo në ndërtimin e xhamisë apo në mirëmbajtjen e xhamisë apo edhe çdo kontribut në vëllimin që e bën për xhamin gjithsesi se ai është i plotfuqishëm dhe ai është problem për çdo hap dhe mendim pozitiv që e ke ndaj xhamisë. Filloj pak eksperimenti me atë rrugë të shenjtë Ramazan, ne pasi që jemi në xhami dhe i thomi vendi musliman, dhe jemi musliman, jemi besimtar, Allahu Xhaneshanu në Kur'anit të Ngjarrt i ka potencuar vetë për vetë dhe i pastra besimtar. Ja ju e ledina amenu, o ju që keni besu. Nuk tha Allahu Xhaneshanu, o ju njerës, sepse njerës ati hin edhe fejt tjera, ose hin edhe nacionalitetet tjera. Mirë po, kur Allahu Xhaneshanu i potencuar në besimtarët, të komunitet musliman, drejt për drejt, i drejtohet besimtarët i cili beson Allahu Xhaneshanu dhe beson pejgamberin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam. Nuk tha Allahu Xhaneshanu o ju musliman. Sepse pejgamberi i Islam tha kullu muslimin lejse mu'minin, walakin kullu mu'minin huwa muslim. Çdo musliman, nuk është besimtar, se ka plot musliman. Dhe po besimin e ka dhënë ose nuk beson, pse e ka trashëguar besimin, e ka trashëguar muslimanizmin, e ka trashëguar prej prindërve të tjerë. Dhe çka do të thotë kjo? Se do të thonë as musliman apo nuk di shon për fe. Dhe po ne pasi që jemi në xhami dhe plotësisht ne jemi besimtar, për arsyesë i kemi besuar Allahut. Ai në katir dhe ne kemi arë për të vendë gjami. Ai në katir për ma gjëru dhe ne jemi duka gjëru. Dhe qëllimi i krejt kësta nuk është asë gjënë tjetër, vetëm se ti bëjë të bi vetë vetës njeri ju. Nuk është asë gjërimi që ti bëjë të bi Allahot. Jo, asë gjërimi namazi, zëqati, qëto pun e hajrit që e ban, i ban vetë vetës mirë, sepse Allah në shanu e shpërblenë të mundin tanë që ti e ban, të ruaj në këtë dunja, të ngrit në këtë dunja, të vlerëson në këtë dunja, në shëqëri dhe në përgjësi, dhe në fund, botën tjetër, pasi që ne jemi karimtar për se botë, në botën tjetër të adhron në gjendetit, për hatët të vejrat dhe të punëve që i të ponë këtë dunja. E tash, obligu e shpëria një drejt për zhejt për Allah, për agjanimin e më të shejt Ramazan. I vetë më qëllim ashtë që ti të bashi të vëtëshëm, të bashi sinqerët, të largosh nervozën, të largosh stresin, të largosh depresionin, të i afrohesh Allahot, të kërkosh prej Allahot, dhe aji
ti të qetë në aspektin shpirtëror. Njeriu, kur bëhet i qetë në aspektin shpirtëror? Dhe çfarë ndjen në ato raste? Në ato raste aty, duke se krejt dunjaja është aty, kur ai është i qetë, nuk ka probleme, nuk ka depresion, kështu me radhë. Gjithë ato të këqija që neve na kaplojnë për këtë dunja, sepse kjo dunja është me plot këqija. Dhe për ne përmira ku ata, është afrimi të Allahës. Me anë të paqërimit, me anë të namazit, me anë të punëve të hajrit, me anë të zeqar, me anë të sotaka, shumë punë tjera, se janë të mira me i dinë që janë të mira, apërësisht dhe i dinë që janë të qia. Dhe që ose ne i bëjmë, i praktikojmë ato të mira, atër neve nga që të qoë shpirëmi, zemra, trupi, dhe afrohemi Allahut, dhe të jemi më të qenë, dhe komunikimin njëri me tjetërin, do të jemi më tolerant, do të shtrim dorë me bajtimit në njëri tjetërin, dhe në këtë mënyrë do të jemi, do të jetoj në një shoqëri të mbushur, apo të stërë mbushur me plot gëzime, lumturi e harmoni. Si në familje, edhe në shoqëri, sepse jeta, fundit, është që të jetosh i qenë. Të gjithë kërkojmë qetësi, mirë po s'mund ta gjejmë qetësi. Kurse qetësia absolute dhe vërtet është xhamia dhe është marrëdhënia e tua me Allahu xhaleshu. Rregullimi i marrëdhënieve të tua me Allahu xhaleshu është përmes ibadeteve. Ato janë pasurimi, namazi, nuk do të thamë se krijeve të sështë nuk do të thamë se tërë jetën të agjërosh, ose pas e tërë vitit të agjërosh. Nuk do të thamë se çdo moment mund të ulesh për mirë veç, sepse jeta i ka edhe të mirat e të këqija. Të dia i praktikon njeriu, mirë po të mirat të jenë më shumë se sa të këqija. Nuk mund të largohesh këtë këqija, ata të vinë. Pa prit as dhe ti duhet të mundohesh të largohesh, por që nuk të largohesh edhe pse e bën atë të keqe, Allahu të shëmosh mëshirues. A i falës dhe e është të Rahman, që i falë të qita kabit. Këtë muaj që i Ramazanit, Allah në të vetë, nga shtatë ka qërë në atë, trupu i Allah i qëmija e i mëhajtë kumino. E keni rastit, në këtë muaj që i Ramazanit, për gjitha gjunarët, që i keni bërë jetën tuaj përgjithme, apo të vitit të kaluar, kërko prej Allahu dhe aji është falës dhe ta fali. A thë bëj falë të gjitha më të gjitha e falë. Allah të shëtë bëj falë të gjitha më kate, vetëm se është qërnime që ti ti drejtohësh Allahu, po së të falë ma dhe ta fali. Kjo është ajo rëndësia dhe vlera apo dobija e muajt të shenjë të Ramazan. Njo. I kemi në 5 të mira që nuk i ka pasë asë njerë prej popove para Muhammedit a.s. Një ndër ata është, fe inën me lajke tu të stërë këfiru lëmë, kulle jo dhe lëmë. Dhe kemi muaj të Ramazan, që ata për para kështë se kam pasë, para Muhammedit a.s. se kam pasë. Dhe kemi që në muaj të Ramazan, me lajke, të cilët janë të kryuar dhe drita, dhe nuk janë materje, por janë shpirtërore diçka, dhe ata vetëm i badet bëjnë, dhe vetëm punë të mira bëjnë, dhe vetëm për të knaqë Allahun jetojnë, ata me lajke që i përmendam, ata lutën për besimtarët muslimat, në vetëm mëjtë që i kamë. Lutën dhe i thonë, fejnë me lajke të testa këtë në lutë, me lajke të bohen, si do mos në vendet e shenjta, si do mos në shtëpi tonë, ku dhe i bëjmë i badet, në gjëmi, vinë me lajket dhe i shikojnë besimtarët, për se cilin prej nesh i drejtohet Allah, do sot, falje finalit, falje gjunarit, sepse a i ka gjëruar, apo ka marrë aftes të kartu me falje namaz në gjëmi. Që që do të thotë kjo, se me lajket, aqë pozit të madhe që kam të Allah, për ne, lukë, ku shimi ne? Ne jemi për ku shimi, ne jemi të krijuar nga materia dhe jemi të krijuar nga shpirti. Mundohemi në 10 muaj të kaluar gjithmonë materia nga ngrejë në këtë dunja, kurse aspekti shpirtëror shumë është i dobët. Në muaj Ramazan e kemë rejtë gjithmonë të shkon mendja për haja diçka. Pse? Sepse
Dhe se pija që rrushëm e mund nefësit, e mund epshin, e mund të materjen, dhe shpirti bëhet më i fort. E kur bëhet fort shpirti, shpirti kërkon të bëjë punë të mira, punë të hajrë, a të bjejmë namaz, dhe ka, dhe gjarë, të tifore shoqin, mos të afektoj asë njënin, të rinë të bashkuar, apo të diskutojnë që është e fetare e kështë në da. Pse? Sepse shpirti është ajo që i donë këto punë e hajrë. Edhe në muaj Ramazan dobësohet materia dhe forcohet shpirti. Kur forcohet shpirti, atëherë kërkon shpirti një bashkim me shoqërinë, me familjen, harmoninë, kërkon kulturinë, kërkon knaqësinë dhe atëherë e ndjen në përgjithësi. Dhe Muhamedi ajo ka thënë se knaqësia më e madhe është në kohën e iftarit, kur je bashkë me familjen, të afruar në sofër, dhe je duke bërë dua kur duaja në ato momente as pak nuk kthehet mbrapsht. Ti lutë, çka dush atë sofrën të iftarit, ajo dua ti nuk do të kthehet mbrapsht. Këtë e ka garantuar vetë ai që ka krijuar dua. Atë e ka krijuar vetë, e ka thënë vetë ai që e ka krijuar njeriu, ai është Allahu, xhaleshanu dhe xhaleshanu. Knaqësia tjetër është edhe sifiri. Edhe pse ne jemi këtu në punë, në për fabrika dhe në kohë të caktuar të orareve, të punës, të funksionimit të jetës, po kudo në botë ka orare të jetës së njeriu. Pavarësisht se jemi në Itali dhe kemi orare në për fabrika, po kudo që të shkosh ka orare të punës, të jetës së përditshme. Dhe në këtë mënyrë, në këtë muaj që trabajoj, duhet ta krijojmë një orar që mundësisht të ngrehemi nga sifiri. Sepse sifiri të pejgamberi alejhis salam është bereqet. Është bereqet kur pejgamberi thotë se është bereqet, do të thonë të shtohet pasuria, aspekti material. Dhe është bereqet në aspektin shpirtëror. Je i kënaqur në aspektin shpirtëror dhe atë e ndjen në kohën e sifirit, e sidomos në momentin kur ti duhet ta lash i msakun, të pish një gotur dhe të bësh një jetin për hirtë Allahu që të adhërosh ditën e caktuar të muajit Ramazan. Pasi që koha është shumë e ngushtë, për sot do të mbillim me çka, edhe pse e teprova pak, si më thënë gjë. Do të mundohem në ditën e vim të izgjedh disa pika, ti apo tre pika, vetëm për shkak të sqarojmë, apo vetëm që ti thoni e ti mësën, pastaj ti praktikojmë, se nuk është qëllimi vetëm të thuar diçka, pa e shti në realizim në praktik një të tonë përgjeshme. Mundesh bëjsh kamet për faljen e namazit